Gjendja e 9 burgosurve të burgut të Drenovës që ndodhen në burgun e Shënkollit është stabilizuar, me të cilëve në gjendje shumë të mirë është dhe maqedonasi Ace Nakolevski. Një gjë e tillë bëhet e ditur nga burimet e sigurta që vijnë brenda drejtorisë të burgut të Drenovës. Ndërkohë, të njëjtat burime bën me dije se vdekja e parë e shënuar nga Covid e 74 vjeçari nga Mallakastra, Çaush Banaj, nuk ka vdekur nga Covid, por nga sëmundje të tjera që ka patur gjatë kohës që ka qenë në burgun e sigurisë së lartë në Drenovë. Ace Nakolevski, shtetas i Maqedonas i dënuar për lëndë narkotike, ndodhet në burgun e Shënkollit së bashku me 8 burgosur të tjerë të burgut të Drenovës. Gjendja e tyre, tha, burime shumë të mira dhe të sigurta, nga dita në ditë pritet të kthehet në normalitet dhe pritet që të vijë përsëri në burgun e Drenovës.